Ndje e mirë, kur e largoj shikimin nga fotot lakuriqe, apo nga pamjet e folliqura, sepse unë ndjej se Allahu më shikon në fytyrë. Ndje e mirë, kur e shoh fytyrën e nënës time të kënaqur, dhe unë ja puthi dorën, dhe duaja e saj për mua më kënaq veshin dhe më djek zemrën. Ndje e mirë, kur e pres namazin dhe i meditoj akrepat e orës, nga se dua të qëndroj para Allahu të më dhëruar. Ndje e mirë, kur e gjejnë dokon që më donë për hirtë Allahut. I mungoj kur nuk jam me të, interesuat për mua kur largohen. Është afër meje që të më rikujton me pendim kur bëj gjunah, dhe më kap për dore kur i nënshtrojmë Allahut, sepse ajo është shoqëruesi im në xhennet. Ndje e mirë, kur bijem pikat e abdesit nga fytyra ime, dhe unë shpejtoj të jem në rreshtin e parë, pas imamit. Ndje e mirë, kur agjeroj vullnetarisht, dhe vjen ezani i akshamit dhe kapi hurmën me dorë dhe afroj te goja dhe shpresoj pranimin e lutjeve dhe shpërblimeve. Ndjehem mirë kur e vesh hijabin dhe eci rrugës e ruaj nderin tim dhe sytë e burrave. Ndjehem mirë kur e përfundoj pjesën e caktuar të Kuranit dhe ndjej në vete se diçka realizova dhe dërgova që të më shoqëron në varr. Ndjehem mirë kur bëj diçka të dobishme me gishtat dhe dorën time, ja plëmosh apo dhurat, fitoj shpërblime dhe i laj gjunahet. Ndjehem mirë, kur e ndjej se jam në rrugë, në rrugën e udhëzimit, ka se unë kam zgjedhur këtë rrugë dhe kam kërkuar shumë nga Allahu në sejdë.